Alma Telushi jeton në Filadelfia të Shtetet Bashkuara që prej 26 vitesh dhe është një ndër biznesmenet më suksesshme atje në fushën e real estate-it. Ajo ka rrëfyer se ka shkuar në Shtetet Bashkuara ndryshe nga të tjerët pasi ka patur gjyshin në Shtetet Bashkuara që kishte ikur nga vitet 30. Historia e familjes sonë është ndryshe, kemi pasur gjyshin këtu në Amerikë. Ka ikur në vitet 30, ka jetuar 18 vjet dhe kur kemi ardhur të gjithë kemi qenë ndër shqiptarët e parë pasi kishim pasur pasaporta amerikane dhe erdhën dhe morëm direkt vizën. Dy tezet daje e mamit morëm pasaporta amerikane dhe erdhën direkt në Amerikë, ka rrëfyer Alma në Boeing 104.6 në Premium Channel në Radio Travel. Një krenaria jo thotë se është integruar në jetën amerikane, por pra gjaku i mbetet shqiptar, Alma është larguar për në Shtetet Bashkuara sa për mbaroi studimet e larta për matematikë në Shqipëri, kur ishte 22 vjeçare, thotë se ka ardhur në Shqipëri për herë të fundit para 7 vitesh dhe Florën, qytetin e saj, nuk e kishte njohur. Por fillimet kanë qenë vështira dhe për të në Shba, Alma tregon se puna e parë që ka bërë është rroba qepse, më pas me rritjen e fëmijëve, ndërkohë merre me menaxhim restorante dhe punë të tjera. Gradualisht integrova dhe më tepër mora licencën për real estate. Dhe e bugra real estate është ajo që shumë femra janë të integruar dhe unë jam ndër paktat që vijojmë atë. A ka klientë shqiptarë, ne jemi popull që punojmë dhe duam të kemi shtëpinë tonë, nuk rrim dot me qira. Terminologjia dhe në real estate është diçka që shumë nuk e kuptojnë dhe unë jam i detyruar t'ua them ndonjëherë gjysmë shqip apo gjysmë anglisht se pale se si më përkthehen në shqip. Kjo është arsyeja që shqiptarët preferojnë të punojnë me ne si shqiptar, është pengesa që kanë në kuptimin e terminologjisë të Alma.